Faji nuk është mbi to. Faji është mbi ata, e cilin të cilët e kanë kryer këtë krim makabër. Dhe neve vetëm me punë të përbashkët në mesveti, duke e përkrahur njëra tjetrën, ne do ta shmangim fajin nga to. Ne do ta tërheqim stigmën nga shoqëria jonë, duke vendosur te ata të cilët e kanë kryer këtë krim makabër. Dhe ata kërkojnë vetëm një çështje. Ata kërkojnë drejtësi. Dhe neve duat të japim këtë drejtësi. Dhe nga ky samit janë nxjerrur një numër i konsiderueshëm i parimeve, të cilat për këto 2 vite gjysmë me radhë pas përfundimit të samitit janë shkrirë në ligje, janë shkrirë në udhëzime të caktuara dhe rregulluara të punës, duke përfshirë edhe rezolutën e Kuvendit të Kosovës që deri në vitin 2050 të kyçen 50% të grave në shërbimin civil, sepse shoqëria jonë përbën përmbi 50% dhe ne kërkojmë një trajtim të barabartë.